Që e ban babi? E se? Si ka përcjeve me mësimi me? Se di? Detyra ta i bo në shpizë, a jo? Nuk e leje. Të ndarë nga familia që në moshën 6 vjeqare, nxënësi shqiptar të Busilcës, për të ndjekur procesin musimor janë të detyruar të qëndrojnë 5 ditë të javës në konviktin e shkollës fillore në Qashkë të Velesit. Kjo është shkolla fillore e Qashkës. Në këtë shkollë fillore ka edhe konvikt, nxënësi shqiptar nga fshatrat përreth vinë të qëndrojnë 5 ditë të javës këtu, por edhe pse qëndrojnë, ata nuk e gëzojnë të drejtën që të mësojnë në gjuhën e tyre amtare. Për hallin e këtyre nxënësve, ministri i Arsimit Arber Ademi shkoi në komunën e Qashkës, bashkë me kryetarin e komunës dhe drejtoreshën e shkollës fillore, mbajtën një takim për të shqyrtuar mundësinë që fëmijët shqiptar të gëzojnë të drejtën e tyre për të mësuar në gjuhën amtare. Pas takimit, drejtoresha e shkollës Violeta Spirkovski tha se 90% e prindëve maqedonas kanë votuar kundër që të hapet paralele shqipe në shkollën e Qashkës. Kjo pyetje u parashtrua dhe në këshillën e shkollës, më pas u shqyrtua dhe këshilli i shkollës vendosi që nuk janë kompetent, vetëm ata të vendosin dhe më pas u vendos edhe në këshillin e prindërve. Me kërkesë nga një grup prindërish u vendos edhe në këshillin e prindërve, nga ku këshilli i prindërve 90% nga votimi ishin kundër hapjes së asaj paralele, ndërsa 10% ishin për hapjen e paraleles. Kryetari komunës së Qashkës Goran Stojanovski thot se po bëhen përpjekje maksimale që të hapet paralelja shqipe në Qashkë. Opshtina të pravi maksimoni, na pori... Komuna po bën përpjekje maksimale, edhe konceptin që po e promovojnë edhe qeveria dhe kryeministri Zoran Zaev, të ndërtojmë koncept një shoqëri për të gjithë, edhe kontributi jonë është po në këtë drejtim, dhe shpresojmë që shumë shpejt do të kemi një zgjidhje. Ministri Arsimit Arber Ademi tha se do të vazhdoj komunikimi me kryetarin e komunës dhe drejtoreshën e shkollës që një afat sa më të shkurtur të bëhet një zgjidhje për nxënësit shqiptar të komunës së Qashkës. Kryetari i komunës së bashku me këshillin komunal do të vazhdojnë me kontaktet e tyre, me komunikimin e tyre, me këshillin e prindërve dhe me këshillin e shkollës në qytetin e Qashkës, që në të ardhmen të kemi edhe një zgjidhje jo vetëm për nxënësit e fshatit Bajnic, po edhe të fshatrave përreth, dhe hapja e një paralele të tillë do të ishte një zgjidhje e mirë dhe racionale. Prindrit e nxënësve thonë se hapja një paralele shqipe në Qashkë do të zgjidhte hallet e shumë fshatrave përreth Velesit, me çka nxënësit shqiptar do të gëzonin të drejtën e tyre të mësojnë në gjuhën amtare.